الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمت إي بركاسن فيتم الله تمذروار لفدريمت ذا باشي الله تشوفت مي بروفيتين تون محمد عليه السلام. Edukata e shpirtit. Sa i çuditshëm është shpirti i njeriut vetja e tij. Shpirti i njeriut është i krijuar që të pranojë të mirën dhe të keqen. Natyra e tij përmban të bukurën dhe të shëmtuarën. Nuk shpëton shpirti nga ajo pjesë e cila e thërret për të keqja, vetëm nëse i përmbahet edukatës, normave në marrëdhënien e tij me shpirtin. Prej asaj edukate është pastrimi i tij në vazhdimsi. Allahu i lartësuar ka thënë, Allahu është ai i cili dërgoi tek analfabetët të tërguar prej tyre, që t'i lexoj ajetet e tij dhe t'i pastroj ata. T'i pastronte prej illojtarisë, gjunaheve, punëve të ulta dhe prej çdo vepre morali të keq. Gjithashtu, e pastron, e mban larg mendjemadhësisë dhe pëlqimit të vetvetes. Sepse ai i cili i pëlqen vetja e mendon veten e tij punë mirë, ndërkohë që mund të jetë keqëbërës gabimtar. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Nuk hyn në xhenet ai i cili ka në zemër qoftë edhe një grimës mendjemallësie." Gjithashtu, përpiqet që gjithmonë të ndjejë mbikëqyrjen e Allahut të madhëruar, që do të thotë të dish dhe të bindesh se Allahu të shikon dhe është mbi kyrës mbi ty çdo çast, atë që ti e fsheh dhe e shfaq. Kush e ndjen mbi kyrën e Allahut, edhe për ato që ai fsheh, mendon, Allahu do ta ruaj në lëvizjet dhe punët e tij. Të ndjesh për herë mbi kyrën e Allahut të lartësuar, të ngre në gradën e bamirësisë, ihsanit, për të cilën profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Ihsani është adhurimi i Allahut, sikur ti e shikon atë. Dhe nëse nuk e arrin këtë grad, dije se ai Allahu të shikon ty." Ai që arrin që ta mbikëqyr veten e tij në ato që vepron, nëse do të ishte punëtor apo në punës, zyrtar, nuk do të kishte nevojë për përgjegjës që ta mbikëqyr dhe as drejtor që ta marrë në llogari për punën e tij, sepse ai ndjen mbikëqyrjen e Allahut të lartësuar mbi veten e tij. Prej edukatës që kemi me veten tonë është edhe marrja e saj në llogari. Ta pyes njeriu veten e tij për çdo vepër që e vepron, pse e veprova atë? Nëse ajo është vepër e sinqertë për Allahun dhe në përputhje me sunetin e kryen atë. Dhe nëse jo, ndalet, e pastron qëllimin e tij dhe e kritikon veten për këtë mangësi. Ibn Qayyim, Allahu e mëshiroft, ka thënë: "Me të vërtet pastrimi i shpirtit, zemrës, është i lidhur me llogaritën e saj. Nuk pastrohet vetëm nëse e llogarit atë. Duke llogaritur atë, ai ka mundësi të njihet me mangësitë e vetes dhe më pas arrin të rregulloj e drejtoj atë." Prej edukatës me veten tënde është përpjekja dhe mundi yt për të qenë sa më i rregullt në adhurimet e Allahut të madhëruar, dhe ta frenoj atë që të pasoj egon dhe epshin e tij. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Ajo që ja vlen për të përpjekur dhe luftuar është kur lufton dhe përpiqesh që të jesh sa më i bindur ndaj urdhëresave të Allahut të madhëruar. Dhe kush e vepron këtë, shpërblimi i tij është xheneti." Allahu i lartësuar thot: "Dhe kush i u friksua takimit të Zotit të tij dhe e frenoi veten nga pasimi i egos, epshit të tij, xheneti është vendbanimi i tij."